shkruan Ylli Pata. Prej majit, kur u shpall vendimi i departamentit të shtetit i SBA që e konsideron Sali Berishën e familjen e tij non grata, miti i tij 30 vjeçar brenda elektoratit, por edhe strukturave të partisë që drejtoi gjithë këto kohë, precipitoi në rënje të lirë. Një zhvillim i pritshëm që, siç ndodh në këtë rast me kalimin e një kohe, historia i jep avash avash çdo personazh i vendin e tij në raport me zhvillimet apo edhe me të tjerë aktor. Megjithatë, hyrja e Sali Berishës në një betejë me Lulzim Bashën për të marrë kontrollin e PD-s, pasi kryetari aktual e përjashtoi nga grupi, e rikthyen ish kryeministrin si protagonist të një zhvillimi politik që duhet thënë ka marrë vëmendjen e primatin e audiencës në vend, edhe për shpeshsinë të rejave që ofrojnë takimet e foltores në disa qytete në vend. E duke qenë kështu, njësi amace influencës së Sali Berishës nuk bëhet me standardet që ai kishte në 8 vitet e fundit për ndikimin e tij nga që ishte tërhequr me fjalë, por me impaktin që ai krijon tashmë si politikan aktiv 100% në zhvillimet politike të ditës. Ditët kur Sali Berisha u shpall në grata, pati një lloj ndjesie emocionale në ambientet e së djathtës ku doktori ishte mitizuar e kaithtarët e vet. E kjo panoramë është ndarë me thik në vend, se Berisha nga një anë ka thar, nga ana tjetër ka njerëz që urrejnë në maksimum, që konsiderojnë atë si e keqja absolute në politikën shqiptare. Pastaj është ajo pjesë gri e elektoratit që kërkon nga Berisha, por jo vetëm që të largohet, pasi nuk kanë që japin më shoqërisë. Përpos ndjesisë së keqardhjes për fatkeqësinë që i ra doktorit, në ditët që pasuan vendimin e SBA-s për veç Ilir Metës, nuk pati asnjë shprehje solidariteti ndaj Berishës prej emrave dhe personazheve të njohur të së djathtës shqiptare në këto 30 vjet. E sot që ish kryeministri po synon të rimar kreun e Partisë Demokratike de jure, pasi de facto duket që e ka pasur deri më 25 prill, ja vlen më shumë për të parë se kush është me Berishën, jo vetëm nga personazhet aktuale të strukturës së PD-s, por edhe nga emrat historik të kësaj partie së djathtës. Genc Pollo, i cili është një nga këto emra, duket se është një nga mbështetësit e Berishës dhe aksionit të tij për të kthyer në krye të partisë dhe formalisht duke rrëzuar Lulzim Bashën, por ish ministri në një shkrim të tij publik, përveç se përdor një metaforë nga prrallat e vëllezërve Grimm, sërish nuk e merr atë kurajon për të dalë krejt hapur për aksionit të ish shefit të tij, një herë në presidencë e më pas në qeverinë e vendit. Pollo e quan Berishën si princin e bukuroshës së fjetur në prrallën e vëllezërve Grimm, që zgjoi nga gjumi partinë, të cilën sipër ironi të fatit e ka magjepsur as më shumë as më pak, por vetë doktorit që e ka udhëhequr e kontrolluar për 30 vjet. Nëse sikur është pruar me stilistikat poetike, mitologjike e natyrisht klasike me një betejë për larje sapesh në PD. Në mënyrë të qartë kemi një grup që është pjesë e mbështetësve të ngushtë të Lulzim Bashës, të cilët kritikën ndaj Berishës nuk e ndalin që kur ka nisur foltoria. Nëse Mark Marku u largua si dhe për të dhënë një sinjal për kajgjasa që edhe të mos përballi me lukuninë e sulmeve të mbështetësve të doktorit, ka zëra të tjerë si Agron Gjek Markaj, Ergys Mërtiri, Fitim Zekthi, Namir Lapardhaje të tjerë që janë kritë qartë në logjikën e tyre anti-kauzës së Sali Berishës. Ndërkaq, ka edhe disa përfaqësues të grupeve të interesit në PD, siç janë organizata të përndjekurve politik të komunizmit, apo edhe përfaqësues të grupimeve të tjera që nuk kanë ndrojë për të rreshtuar si kritik të doktorit, pavarësisht se janë kritik për shumë aspekte me leadershipin e Lulzim Bashës. Edhe pse her pas here njerëz të qarkut mediatik të Berishës sulmojnë ash për kritiket e ish kryeministrit si Gjek Markaj, Mërtiri apo Zekthi, që priteshin të sjellin tulatjen e kritikëve, nuk e kanë shkaktuar këtë fenomen. E në këtë periudhë një mujore të foltores, përveç se hilariteteve mjaft kolorite në takimet e transmetuara live në qytete të ndryshme, ky log politik i ri i Sali Berishës nuk ka prodhuar efektin ortek, pra të marrjes me vete të strukturave apo edhe personaliteteve të Partisë Demokratike në mbështetje të kauzës së Sali Berishës, madje edhe deputetët që e mbështesin doktorin, përjashto Tritan Sheun e Flamur Nokën, parlamentarët e tjerë që kanë dalë pro tij, nuk se kanë shprehur ndonjë zell të madh. Nga ana tjetër, sërish nuk kemi asnjë personalitet të rëndësishëm të PD-s ndër vite që të mbështesë Berishën. Madje kemi të tillë si Dashamir Shehi apo edhe Bamir Topi, që vijojnë të jenë shumë kritik ndaj udhëheqësit historik të Partisë Demokratike. Asnjë nga aleatët e PD-s ndër vite, qoftë edhe Fatmir Mediu, nuk ka folur në mbrojtje të doktorit, edhe pse ka rezerva me Bashën. Përjashtuar Nard Ndokës, i cili duket pak merret për atë që Basha i bëri në qarkun Shkodër, duke e lënë të tetin në listën e PD-s, por nuk është çudi që kreu i PDK-s të lëvizë siç ka bërë këto vite në gjithë fushën e politikës shqiptare. Edhe Besnik Mustafa që prononcohet periodikisht për zhvillimet, por më shumë analistin politik që duhet thënë e bën në mënyrë të balancuar, shumë më mirë se mjaft panelistë darkës në televizionet tona. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.